para ngjarjes më të rëndë në 32 vite në rrafshin zyrtar dhe moral, arratisjes së zëvendës kryeministrit dhe superministrit të Edi Rams, si të shifni ju deputetet e partisë ti sillen sikur të ishin të gjithë Arben Ahmetër. Në mënyrën më të padenjë, durtrokasin, si kur ka ndodhë një ngjarje e gëzueshme dhe jo një zhvillim më amoral dhe më dramatik në rrafshin zyrtar të këtij vendi. Ju duhet dini se këta janë bashkëpunëtorë në krimin e Arben Ahmetit. Së pari, kryetarja parlamentit deklaron se ka marrë vetëm të hanën njoftimin nga prokuroria. Ndërkohë kur prokuroria e përgjithshme, prokuroria speciale, deklaron se ka sjell të premtën në parlament kërkesën për arrestimin. Tani kush gënjen këtu? Unë nuk besoj se gënjen prokuroria. Temi hapur me ju. Nuk besoj në asnjë mënyrë se prokuroria mashtron me dorëzimin e akt e kërkesës saj. Zonja, në vend se të kërkoj një hetim brenda administratës parlamentit dhe të ndërshkoj ata të cilët ta supozojmë se ja kanë fshehur kërkesën gjerdit në hanë, ndonë se nuk ka me katë në të cilën ajo nuk është e implikuar vetë, ta dinë nga unë këte, kjo linda e parlamentit, por ta supozoj se me të vërtet ja kanë fshehur, atëherë në vend se të akuzoj prokurorin, se kjo është një akuzë, duhet të bëj një hetim të plot brenda parlamentit kush e fshehu, kush ja fshehu asaj. Por ajo është vetë në këtë aferë, fshehje. Së dyti, ju e ndëgjuat reagimin më të padenjë të një zonje në memorien time në parlament, zonja Felaj, se si me gjuhë të shturur ju drejtue deputetit dhe kryetarit të grupit tjetër parlamentar Gazbardhit, i cili s'po bënte asgjë tjetër, vetëm kërkonte tjetë kryeministri në parlament në këtë ngjarje. Dhe i tha të vërtetën në sy se zonja Felaj citohet rënd në akt akuzë. Citohet rënd në akt akuzë. Kjo mjaftoi që ajo të heqi gojës çdo fre dhe kryetarja parlamentit solidare me te në vend se ta nxirrte jashtë, gjë jo e lehtë për të nxjerrë një grup, por është më mirë e mbronte duke e nxjerr për ndëshkim për fjalët që tha, se sa e mbante aty si një dëshmi e vulgaritetit dhe banalitetit të një zoje që nuk kontrollon dot veten e vet, gjuhën e vet, dhe që nuk meriton të jetë as në parlament as në shtet fare. Pra, si të shihni, kemi të bëjmë me një situatë absolutisht të inkriminuar. Vetë Edi Rama, që është padrinoja i organizatës kriminale, jam bathë si kur nuk ka ndodhë asgjë. Mirë po, kjo është java e zhvillimeve në dramatike në historinë e vendit. Dhe kjo mazhorancë është në, nuk mund ta kuptoj, sepse të bësh akuza kolektive nuk është merit. Por, mos harroni, faj kolektiv ekziston. Si nocion,
është i zhvilluar dhe ekziston faj kolektiv rradh parë në rrafshin psikologjik, por pastaj në një farë mënyre edhe në rrafshin ligjor, kur solidarizohesh me një krim si që ishte arratisja e Arben Ahmetit, kjo përbën, do të thosha unë, një krim kombëtar. Berisha, ju përbën në tjallin të parlament se gjikëmuri mund të jetë njëndër persona që ka ndimur në arratisin e Ahmetit. Si vërdetoni të gjë? Jo, mund, ajo kur thuhet mundet, nuk ka nevoj për vërdetim. Është hipotezë, nuk është tezë, nuk kam thënë që ti ke ndimur. Mund të ketë ndimur sepse është vetë në dosje. Edhe një dosje tjetër të tmerrshme, gjiknuri, e din veti. Pra janë dyshime dhe jo... Jo, më falë një minutë, që është në dosje, ja të japur të i podeshe, këtu kam marveshjen e energjisë që ka firmos Edi Rama me gjiknurin me, në vitin 2020 me për 30 vite blerje energjie me një çmim idiotesk djegësit të Elbasanit. Gjiknuri pra është i ulur këm kryq, plus që thuhet se ka dhe i citohet dhe emrit të tjerë, se këte nuk e kanë kapat atë prokurisë. Por Gjiknuri, si të din ti, së shpejti ka mundësi që të djekë Arben Ahmetin. Se këta janë, urdo, pse e shtojnë këte? Shish reagimi tyre, këta si ku ka, këta me krenari po e mrojnë mërë. Si u ka bë aktin më të mirë, aktin më të turpshëm. Pa dashur që ta skumojnë dhe në hirë vëmëndin nga seansa e sotme, po kam një... Po seansa është kjo kryesore. Kam një pyetje jashtë kësaj. Duke qenë se jemi 32 vite në parlament dhe një person me karrierë të gjatë politike. Në Kosovë ditën e sotme ka ndodhur një akt i rëndë, ku ministri Kurti ka shqyrtuar fizikisht nuk ka qenë nga deputetët të opozitës, dhe ka ndodhur një përgjigje fizike me zonën dhe qeverisë atje. Si komentoni dhe a keni një thirrje për kolegët tuaj në Kosovë, gjithmonë në cilësinë një personi që ka vite në karrierë politike dhe është përballur me... Absolutisht shpreh keqardhjen time të thellë për sulme fizike, ato nuk do të ndodhin kurse si në asnjë parlament. Dhe sulmet fizike nuk janë zgjidhja e kundërshtive midis qeverisë dhe opozitës në parlament. Kjo është mendimi. Unë nuk e kam lexuar lajmin dhe shpreh keqardhje domosdoshmë, sepse mendoj që nuk është zgjidhja sulmi fizik. Është zgjidhja, janë, parlamenti është institucion për zgjidhje demokratike dhe kjo është do të nërë. Tani, një informacion që edha zëri Amerikës që është vërteta, si pas qelizës e celularit apo GPS-it, nuk maj me mirë, a i ndodhët në Kanada. Por të tjerë dje më thanë sa i ndodhët në Dubai. Dhe me Amant Josifin, miljardierin e Olsi Rams, i pas i vodhën me Olsin miljarda tek qytetarët europian, jam bathi për të sistemuar paratë e vjedhura, masi Dubai është epiqendra botërore e Bitcoinit. Ju përshëndes tani rreth këtu ti e mam.